Qelsi i pensë të vlasë të ndërshëm është hijrejati në rrugën Allahut subhanahu wa ta'ala. Shpërngulja në rrugën Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahut subhanahu wa ta'ala thot wa men ju hajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathiran wasa'a. Dhe kush bën hijrat në rrugët Allahut subhanahu wa ta'ala, ki njeri dhe të gjoje mundësi dhe mirësi dhe begati në tokë nga ona Allahut subhanahu wa ta'ala. Hijret jo lesë të ndërshëm është që njeriu largohet për një vendit ku ka mëkate, në një vend ku hidhrot Allah subhanahu wa ta'ala, largohet për haramëve kështu me radh. Ki Allah së të ndërshëm është që Allahu kam i dhonë rizk dhe kam i ashtue bereqetin këti njeriut. Lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allahu të naban prej tyre.